Okej, zonja Kushi, që ta mbyllim me çështjen e emrave përpara se të shkojmë në reklama. I përmendi zoti Koka, Damian Gjiknuri, Olta Gjaçka, Ardian Çelaj, Durrësit, Edi Klosi, së shumë drejtues politik. Po, shumë e qartë pyetja. Jo, pse kjo zgjedhje, sepse ka bërë përshtypje, po isha. Ja, pra, unë, prandaj, e nisa... Po, Damian Gjiknuri drejtues një qarku të rëndësishëm. Po, pishtë, unë e nisa diskutimin tim. Elbasan, ne jemi një skuadër, një ekip i vetëm. Pra, qëllimi ynë i përbashkët është të fitojmë zgjedhjet e radhës dhe sigurisht është ambicia që thash pak më parë Shqipëria 2030. Nuk fitojshë me këta? Në funksion të maksimizimit të rezultatit të zgjedhjeve, të fitores, sigurisht ne bëjmë llogarit tona. Zoti Gjiknuri nuk është më drejtues politik i qarkut Elbasanit, por është sekretar organizativ në PS, sepse gjykohet që pikërisht tani që jemi në prag të zgjedhjeve, roli i sekretarit organizativ është shumë i rëndësishëm. Pra, kontributi i zotit Gjiknuri në këto momente është shumë i rëndësishëm për organizimin elektoral, për organizimin e partisë në të gjithë territorin, dhe jo kontributi i tij vetëm në një qark. Pra, më kuptoni çfarë dua të them? Llogarit tona bëhen në funksion të maksimizimit të rezultatit. Ju e gjykoni që ka hedhur por zoti Gjiknuri, përkundrazi unë e gjykoj vlerësim. Pra, kontributi i tij tashmë është më i madh. Jemi në prag të zgjedhjeve dhe gjithçka është në funksion të partisë, gjithçka është në funksion të organizimit të zgjedhjeve dhe zoti Gjiknuri pikërisht këtu ka, le të themi, jo talentin, po shkatësin, aftësinë e tij më të madhe, organizimin e partisë. Madje po të kujtoni inxhinieri votave të po ta kujtoni aty e ka nisur madje. Pra kjo është një detyrë për të cilën ai ka shumë përvojë dhe nëse do zgjidhë një person, kush do ta bënte më mirë? Sekretarin organizativ. Unë mund të them që shumica e deputetëve që e njohin prej kohësh dhe që i njohin gjithë deputetët do thonin pikërisht Gjiknuri e bën më mirë. Ne në këtë moment na duhet një njerëz shumë i aftë me përvojë për këtë detyrë. Dhe sigurisht që ka kuptim që të largohet nga një qark ku shumë mirë mund ta bëjë dikush tjetër, ka dhënë rezultat. Pra, ne, unë nuk e di pse duket ka që... Ka dhe një strategji të Ramës. Rama nuk lejon krimin e feudeve elektorale. Gjyqje, krim feudeve. Gjyqje e ka goditur Partinë Demokratike. Do më thënë, një deputet, një drejtues, në vazhdimisht, në atë zonë, krijon një feud elektoral i cili fuqizon personin, por dobëson partinë. Ne i kemi parë shumë prej tyre që pastaj më vonë, mbas një ose dy mandatesh kanë filluar, kanë kundërshtuar Berishën, çka ka çuar në të kurjen e partisë se krijohen klanet në përqarqje, në përrethe. Dhe këtë megjithatë janë specifika se Korça për shembull është ndryshe apo pra ka disa qarqe që jo kudo është një strategji. Po, jo kudo. Peleshi është një feud elektoral është aty edhe në Korç me një deputet shkon, një herë majt as një herë djathtë. Jo, nuk do doja ta quani nëse nuk dhe kjo ka ndodhur edhe me rastin e Gjiknurit Gjaçkës. Rama e ka filluar këtë qysh në vitin 2009, që i ka lëvizur vazhdimisht drejtuesit për mos lejuar krijimin e feudeve elektorale. Edhe lëvizjen e Damian Gjiknurit unë e shikoj në këtë drejtim, sepse ishte fuqizuar shumë në Vlorë, edhe Vlorën ai ka vetëm se duhet lej Damianin aty, e sponsoni një vend tjetër. Të gjitha këto e bëjnë që mos t'i krijohet një pol rëndese brenda Partisë Socialiste që nesër dej mund t'i prishi qendrën e rëndesës. Dhe gjithashtu duhet kemi parasysh që këta nuk janë jashtë loje. Rama ka treguar që i ka spostuar, i ka thithur prapë, Damian Gjiknuri njëherë ka hequr, pastaj e ka thithur, po kape me Damianin se ky u përmend. Edhe të tjerë një edhe me Taulant Ballë, njëherë ka hequr, e ka shmangur, pastaj e ka thirrur prapë. Kështu që duhet parë edhe në këtë prizëm, por Rama kujdeset që mos krijoj pole të cilat mund të prishin ekuilibrin e fuqisë të tij në Partinë Socialiste. Dhe kjo është e rëndësishme. Pra janë spostime në funksion të saj, unë jam i fuqishëm, kjo mënyrë mua më ka quar në tre fitore mandate dhe në të nëtërë. Presim një 2-3 muaja, shojmë kush do njësët për nazilmës, presim në këtu jemi. Çfarë po thua që spaku do godasi dikë dhe praktikisht po thotë që mirë ne u qetësuam tani. E kupton që nga momenti inshallah po qetësohemi me zotë të punës tani me këto që dëgjojmë. Kupton se edhe zoti Ahmetaj në 2021-shin ishte makineri elektorale në Kamës, mos gabojmë pastaj. Asnjëherë. E dim si shkoi ashtu. E dim si shkoi situata. Ahmetaj s'ka qenë asnjëherë makinë elektorale. Ka punuar të tjerë për Ahmetajin. Ahmetaj vetëm këndonte.
vetëm këndonte në zonat e vetë. Derisa si ishte në me kështu ishte super kryezëm kryeminist. Konkluzioni është që të gjithë kemi nga një detyrë, të gjithë jemi në funksion të PSD-së. Kemi të gjatë. Dhe e kemi vërtetuar që gjithmonë fitojmë me këtë strategji. Strategjinë e Elbasanit, shkollës. Jo, zonja Kushi, vetëm një pyetje kam, se zoti Hila pak më parë tha që Rama do jetë drejtues pothuajse në çdo qark, po ka zëra që thon se Rama këtë herë do të kandidojë në Shkodër. E po, pikërisht këtu është puna që ne ecim me zërat, ne ecim me fakte. Nuk ecim me zërat, me fashe sheme. Ne nuk ecim. Po lista e deputetëve nuk shpallet sot, lutem, si mundet? Lista e deputetëve nuk shpallet sot. A vetëm Ramusi po ta di zonja Kuqi do ta thosh, zonja Kuqi nuk e di këtë dhe shumë gjëra tjera. Po si mund ta themi që sot? Po se di, s'ke fam. Jo, jo, s'ke fam. Pastaj, pastaj kryeministri, kryetari i partisë sigurisht që ka impakt në të gjithë Shqipërinë, drejton fushatën në të gjithë Shqipërinë. Ktu po. Tani ju e drejtoni nga balkoni, më vjen keq, ndërsa ne e drejtojmë atje në territor. Kush e di pse do të vira dha shumë shpejt. Kush e di pse? A vjen territor në do të vira dha shumë shpejt zoti Kës. Po me kaq paullësira, skandale, afera korruptive, krime zgjedhore, çfarë do lloj gjë, çfarë do lloj emri ti vëm, sa kanë shpinë Edi Rama, është më shumë shpejt se vonë koha kur jo nga balkoni, por nga 313-a do ta drejtoj, ndoshta mund të jetë akoma. Juve me që flini shumë ndrojni, e keni shansin që akoma, ndoshta akoma ajo vajza nuk jam bën të emrin se është akoma minorene. Po. Dhe ndoshta do ta drejtoj nga 313-a, kështu që ka përqen shumë më shpejt se sa vonë. Kur flesh shumë, shikon dhe shumë andra. Është rend politik, do ketë mund të jam mëvoj shumë shpejt. Ndoshta keni qenë gjumë dhe nuk e keni marrë vesh, ai që flitë nuk është më kryetar. Jo, jo, kur fle gjumë shumë, shikon edhe shumë andra. Kështu që kjo është një nga andrat që ju mban një optimist për zgjedhjet e ardhshme. Por ky është problemi. Ka ndryshuar kryetari i partisë.